Emiliano Shullazi dhe katër anëtarët e grupit të tij që akuzohen për gjovënje dhe shkatrim prone nga prokuroria do të jenë të burgosur dhe parë që do të kalojnë në regjim të posaçëm ose siç njihet ndryshe 41 bis. Në këtë regjim do të kalojë dhe Arbion Aliko i dënuar për vrasjen e oficerit të Reneas Ibrahim Basha në Lazarat. Gjithashtu edhe Genci Balla i dënuar për akuzën e terrorizmit do të qëndrojë për një vit në këto qeli speciale, të ngritura në burgun e Peqinit dhe atë 313 në Tiranë. Ministria e Drejtësisë pa dhënë detaje u shpreh se institucionet kanë prova që këta persona kanë vazhduar aktivitetin kriminal edhe pse janë në qeli. Nga administrimi dhe analizimi informacionit që paraqesin rrezikshmëri për shkak se kanë mbajtur kontakte me organizatën kriminale ku bëjnë pjesë apo me organizata të tjera. Subjektet të cilët janë miratuar për t'u nështruar regjimit të posaçëm do të qëndrojnë për një vit në regjimin e posaçëm nga hyrja në fuqi e vendimit. Drejtuesi SPAK Arben Kraja sqaroi se gjithë procesi është ligjor dhe i rregullt. Palët kanë të drejtë të ankohen edhe në gjykat, nëse nuk janë dakord me vendimarrjen, kështu që nuk është asgjë me kundërshtim me standardet apo me sjelljen e drejtave të njerëzve. 41 bis parashikon që këtyre personave të reduktohen në maksimum kontaktet me persona jashtë burgut në mënyrë që të bëhet shkëputja me aktivitetin kriminal.